Partia Demokratike ka sulmuar sërish qeverinë në lidhje me vendimin e gjykatës së krimeve të rënda për drita ndajtin. Sipas opozitës, deklaratat e ministrës së drejtësisë janë thjesht tallje me qytetarët, pasi nuk ka bazë ligjore për shkeljet e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Partia Demokratike sqaroi se gjykata kushtetuese ka shfuqizuar nenet nga 101 deri në 104 të ligjit për statusin e gjyqtarit, nenet të cilat parashikonin shkelje disiplinore. Kërkesa e ministrës së drejtësisë për procedim disiplinor të gjyqtarëve në kushtet kur mungon ligji për shkeljen disiplinore është tallje me shqiptarët dhe një teatr kriminal që nuk ndryshon dot faktin se një tjetër kriminal i rrezikshëm u lirua nga drejtësia reformuara e Edi Ramës, tekson Partia Demokratike.